Për besimtarët e krishterë ortodoks, kjo e diel I paraprin festës së Theofanis, e cila është festa që lidhet me pagzimin e Zotit Jezu Krisht në lumin Jordan. Pagzimi Jezu Krishtit në lumin Jordan u krye nga Johan Pagzori dhe është veprimi I nisjes së misionit shpëtimtar të Krishtit në tokë. Është një ngjarje ku hyjnoria bashkohet me njerëzoren, bashkimi I cili bëhet I dukshëm në personin e Jezu Krishtit. Jezu Krishti nuk kishte nevojë të pagzohej, por u pagzua për t'i treguar qenies njerëzore se duhet të rilind trupërisht dhe shpirtërisht nëpërmjet ujit dhe frymës në qoftë se kërkojmë shpëtimin. Kështu pagzimi I Krishtit më shumë se sa një nevojë e brendshme e tij, është një veprim për të nxjerrë në pah nevojën për pagzim të qenies njerëzore, ku njeriu nëpërmjet zhytjes në ujë pastrohet trupërisht dhe nëpërmjet frymës që zbret mbi të fuqizohet për të jetuar me Krishtin. Nisur nga dimensioni dhe pesha që ka pagzimi I Jezu Krishtit në lumin Jordan për qenien njerëzore, kisha ju theq besimtarët të përgatiten shpirtërisht. Kjo përgatitje është jo vetëm që të pagzohen, kur nuk janë pagzuar, por për të sjellë ndërmend pohimin që kanë dhënë në pagzimin e tyre, për të jetuar me Krishtin. Duke përjetuar në këtë përvojë, besimtarët ortodoks ndërgjegjësohen se jeta me Krishtin është e lidhur me pagzimin, e mbi të gjitha me përfitimin shpirtëror që përfiton besimtari. Ai arrin të kuptojë se jeta e njeriu është e lidhur me hirin dhe fuqinë e Perëndisë. Ndërkohë, besimtarët e krishterë katolik kanë kremtuar sot të dielën e dytë pas krishtlindjeve. Në këtë ditë ata kanë vijuar të luten për Jezu Krishtin, për shpëtimtarin që Perëndia dërgoi në tokë. Ky e diel për besimtarët katolik vjen edhe pas ditës së emrit të shenjtë të Krishtit, pasi pikërisht në atë emër gjendet edhe shpëtimi.